Nisi me shenjën e parë? Me dashin, për dashin. Dashin, përse përket pikërisht këti muaj, muaj të gusht, është që do të marri vendime shumë të më dha në fushën e karierës, mm -hmm. sepse dashi dhe di që të parë, ka ndryshime në fushën e biznesit, dhe kështë që duhet, duhet jetë shumë i vëmënqëm, dhe mënyra se si ata e, bëjnë. Da shë shenjë zjarët ka një ndikim shumë të mirë në lidhje me disa e, takime shumë të nësishme kë mund të keni dhe dhe momentet që ata kanë janë... Pra karjera ka, në fokus të lidhje te me karjera po, dhe ekonomia. Gjithashtu dhe në dashëri lidhjet, e, ndikime shumë pozitive, ka bëjnë lidhjet e reja Njohet këtë një lidhe serioze. Jo pra asyre erore, pra këtë, për si verore, sepse përkushime. Pra këto njohit që bëhen tani në verë, mund të shkojnë edhe... Po në martes. Në, edhe në martes. Një rrugë dy punë. Dhe datat... Mirë me fatë dashët. Po, shenjë së dashët, datat më pozitive dhe ndikime më të mira që ka të bëjnë 15, 17, 19, 21. Êshtë një periud shumë e mirë për këto data që mund të marrin vendime. Mm -hmm. Mund të jenë biseduar më përpara, mund të kjenë mundësine dhe gjerat e tjerë, po tani është momenti në këto data është shumë mirë që të realizohen edhe një shtetë utje. Por në qështë që kanë bëjnë me udhëtimet, duhet t'jen të vëmanëshëm. Mos të nëzitajnë, sepse mund të jetë një rrugë dy punë, por duhet e, të pakëtën, parë se të njësën të bëni telefonat diku, sepse mund vënohet autobuzi, sepse kemi dhe ndikimet... E, se... Pra nuk janë aqë të sigur të audhëtimet për dashin në këto periud. Duhet të jenë pak të vëmanë, në, nëse janë më përpara këture datëve atëre... Po mund, se i takon nisen... shëndetit? Në, në shëndetit nuk po themi diqka, sepse nuk ka diqka Nuk shizu. ka Ja lem shkencës mjekësis për këte, mm -hmm. ka mjekësi astrologike, po, por nëse kemi ko, pas mund të themi dhe disa fjalë përse për këtë kësaj qështje.